Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba ka reaguar për Ora News një ditë pasi prokuroria e përgjithshme i ka drejtuar KQZ zyrtarisht kërkesën për heqjen e mandatit të deputetëve Shkëlqim Selami dhe Dashamir Tahiri dhe kryebashkiakut Kavajës Elvis Roshi, të cilët akuzohen se kanë shkelur ligjin e dekriminalizimit. KQZ-ja ende nuk ka thirrur mbledhjen për të shqyrtuar këtë kërkesë dhe kryetari Biba shpjegon se kjo çështje ka nevojë për një analizë tepër të detajuar. Duke qenë se ky është rasti i parë i realizimit praktik të rregullimeve që ka parashikuar ligji i ashtuquajtur për dekriminalizimin dhe vendimarrja e KQZ-s për këtë rast, dashur pa dashur do të përcaktoj precedentin i cili do të ndiqet edhe me raste të tjera të mundshme. KQZ gjykon të analizojë me kujdesin maksimal çdo detaj ligjor dhe faktik që implikon çështja, rast pas rasti. Në reagimin për Ora News, kryetari i KQZ-s Biba sqaron se përgjegjësia për të vendosur mbi mandatet e tre zyrtarëve është shumë e lartë. Kujtoj që vendimarrja finale është atribut ekskluziv i KQZ-s dhe pasojat e kësaj vendimarrjeje janë të tilla që nuk mund të merren lehtë, ndaj edhe përgjegjësia është shumë e lartë. Për miratimin e kërkesës së prokurorisë, 4 nga 7 anëtarët e KQZ-s duhet votojnë pro. Sipas prokurorisë së përgjithshme, deputetët Dashamir Tahiri, Shkëlqim Selami dhe kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi nuk kanë deklaruar në formularin e dekriminalizimit dënimet që kanë marrë nga gjykatat jashtë vendit.